Mirëse po takojmë nxënës të dashur në orën e radhës. Në lëndën e matematikës së klasës së 7, me ju vë lexiran Ylli le Meri, mësues i lëndës së matematikës. Tema për sot është përpjestimi dhe përqindja, njësi e mëse masit në proporcion të drejt. Tipi orës zhvillim, mjetët mëse libri, fletoria, lapsi, goma, burimet e literaturës, matematika, klasës e shtatë, gjasht, dhe tyre nga garat, nga gara internet e tjerë. Në zënës të dashur se pari kërkojmë dhe mëndin e juaj, malsit në proporcion të drejt. Për dy malsit e janë në proporcion të drejt, nëse me rritin e njëres, rritit edhe tjetra, ose anasjetas, nëse zvëgluat njëra, zvëgluat edhe tjetra. Një shambull të tjil, të tjil e vrejmë Të këshembu dhe një, për 7 kg një altë janë paguar 63 euro. Sa so, euro në vejit për të paguar 12 kg një altë? përpjestimin për pjestimin Reshti i parë është i kushtëzuar, është të dhonën. Për 7 kg kemi 63 euro. Ndërsa, rreshti i dytë është rreshti pëtës që përna pyet, sa so era mund të blejmë 12 kg dëmë dhe të një altë? Arreshtën e dytë, kur të formojmë, kemi e parasysh. Të dhanat që kena 12 kg, i vendosim 9 kg, 12 kg. Edhe, sa so erë në vejitën, sa so erë, erët i vendosim i këtë, të kërët. Edhe me dy shi gjitha, në mënyrë vertikale, të regojnë se si do ta formojmë përpjestimin. Shqyqitet jenë të rjetuar nga poshtë lartë. 12 pjestu me 7, barabart me x pjestu me 63. E përshkruaj. Pastaj nga regula, shumëzëm të brendshmet 7 hërë x, 7 x, 12 x 63. I përshkruajmë. 7x7x, 63 herë të 756. Si gjithë një, pjestu me numërën të x-i, 7 pjestu në 7 është 1. Bete të x, 1 rx x. Bara me, 756 pjestu në 7 është 108. Pra, për 12 kg njët, në në 108 euro. shembo dhe dhe. Nëse një qaj kushton 0.15 euro, sa so euro në vejitin për të paguar 70 qaja? Në zgjidje, formojnë për pjestimin. Por një qaj kena 0.15 euro. Sa so euro? Pytja është sa so euro. Iksin e vendosëm e këtu në nërë. Tëkë tek shpreja që në paracet e vrët. ndërsa 70 qoja e vendosimi tek qojat. Me shqyjetat të orientuarat, shqyjetat e kartërta, do të afirmojmë për pjestimin. 70 pjestu me një dhe x pjestu me 0.15 dhe përshkruajmë. Pas taj, ishë mëzojmë të branshmet, 1 rrë x, x, 70 rrë 0.15. Në herë x, x, barabart me 7 dhe herë 0.15, është të barabart me 10.5. Për 7 dhe qoja duhet paguar 10.5 euro. Për qoja zakonisht është një orë komuna për shtërisë. Shambullit Rjadi gjatorës e edukatës fizike ka vrapuar 4.8 km. Nëse rjadi do të ishte në shëba, atëherë sa so mili do të kishte vrapuar aj, duke ditur se 1 mili është e barabart me 1.6 km. Zgjidje. Formojmë për 1 mili e ka 1.6 km. Sa so mili do të vrapante? Do të vrapante rjadi, e përshkruajmë x, Kilometra që ka vrapuar gjatë orës e edukatë e fizike përshkruar me 4.8. Pra shi e njësit, milje, milje, kilometra, kilometra. Dhe nga kja formoj përvestimin x pjestu me një, që këtu këtu këtu, 4.8 pjestu me 1.6, e përshkruina. Pastaj, shumëzojmë anë të jashtme, një pikë gjasht, herë x, kemi një pikë gjash tekst. Para me 4.8, pikë, të jetë, është 4.8, pikë të jetë. me vlerën të e panjohra me një pikë gjash, si që përshihet. Po një pikë gjash, me 1.6, është 1, një herë e xx, para me, 4.8 pikë me 1.6, pikë gjash, kjo herë si delë 3, ro x e me 3 .000. Pra, riadë në shëba do të kishte e vrapua 3 milje. Pra, këto proporcionje janë shteje të përdoshme për rastet të ndryshme të shembëve në jetën e përdeqme. Shembëve dhe katër. Nëse shmimi 30 kutive të biskutave është 24 euro, Atëherë sa so mund të blien me 32 era? Zgjidje. Formojnë për pjestimin. 30 ku ti kushtojnë 4 era. Nga, nga teksti dhe tyres, për nga sa kuti mund të blien me 32 era? Pra, so i vendosim e njësit, era, era, kuti, kuti, Për të formuar për pjestimin. Orientojme si pas që të kaltër, ta? Për të formuar për pjestimin. X pjestu me 30, 30, 30 barabart me 32 pjesëtum në stekatër. Si që është shkruar. Pastaj shumëzëm andët e jashme në stekatër hërë e x barabart në stekatër e x. Kjo është e barabart 30 herë 32. Në stekatër e x është e barabart me kushë shumëzëm këta dy numëra në jopën në që në gjashë djetë. Si gjithë herë, nga regula pjesuem me numërin të banjohra me nështë të katër. Nështë Pjesume në së katër është në, në e rejës x vara partme, në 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 gjashtë pjesu në e pjesuim dhe në atër vlerë 24 ditë. Pra, me 32 erë mund të blijen 40 kuti biskota. Shembul i Harta gjeografike është punuar me shkallë të zvoglimit, 1 me 50.000. Distansa në mes dy vendeve në hartë është 25 cm. Të gjendet distansa e vërtet në naturë, zhjidje. Formojme për pjestimin. 25 cm është me një. 100 so cm në vëjten me, me 50.000 vërejmë se <coughs> një me pas dhjet, me pas është paracitur, është paracitur në të dhënat të detyres, si proporcion. Ndërso, nëse pas cm dhe me x që në kërkon sot cm të gjendë dhe sansa, të, të përshkrojmë si njësi të të lojët e njët. Në këtë rast, shi gjitha të këna orientu nga lartë poshtë, kemi të vetëm sa për të treguar se kemi të drejtë me formu për pjesimin edhe nga ona këndërt. Pra, nësë të pes, pjestu me x, barabart me një pjestu me 50.000. Shumë zëjmë e të brendshë me spore, një herë x, x. Nësë të pes, herë 50.000. Përshkruajmë, një herë x, x, barabart me nësë të pes, herë 50.000, na del ky numër këtu 1 milion në 250 cm. Ç'është e barabartë me 12.5 km. Kur e shndrojmë njësi cm në kilometër? Distanca e vërtetë në natyrë është 12.5 km. Të dashur nxënës, shpresoj se keni kaluar mirë. Mirëmbëngjes deri në, në orën e radhës. Ju falenderoj për mëndje. Zoti ju bekoftë.